Kandidati socialist Van Gjushta ka është takuar edhe me njerëzit e artit të qytetit të Durrësit. Ushqimi shpirtëror ka qenë në vëmendjen e bashkisë gjatë këtyre 8 viteve, ka thënë Dako, para artisteve dursak. Do të vazhdojmë në këtë rrugë, për të mbështetur artin, për të mbështetur artistët, sepse mendojmë që njeriu nuk ka nevojë vetëm për rrugë dhe infrastruktur, por ka nevojë edhe për anë shpirtërore. Dhe për këtë jemi të vendosur, sepse i kemi vënë edhe mbiemrin, arti mbiemri i qytetit tim. Dako ka theksuar se për çdo vit bashkia e Durrësit ka dhënë 15 milion lek nga buxheti i saj për zhvillimin e aktiviteteve artistike, dhe rezultati kësaj pune kanë qenë disa aktivitete që tashmë janë kthyer në traditë për qytetin e Durrësit.